Mirë mëngjesi dhe mirë se vini në bota e horoskopit. Le të shikojmë çfarë na thon letrat tarot për 12 qenjat e zodiakut për ditën e mërkur 22 korrik 2026. Ju faleminderit. Dashi. Letra e tarotit për këtë të mërkur dash, 6 shpatat e përmbysur. Kjo letër të fton sot të shikosh brenda vetes dhe të përballesh me ato pjesë të jetës që ndoshta i ke shmangur. Hëna në akrep ndryqon zonat e fshehura të emocioneve të tua, duke të ndihmuar të kuptosh më mirë frikrat, pasigurit ose mendimet që nuk i ke shprehur hapur. Letra 6 shpatat e përmbysura tregon se mund të jesh në një moment ku e ke të vështirë të lësh diçka pas nga e kaluara. Ndoshta një situatë, një marrëdhënie apo një mendim i vjetër vazhdon të mbajë lidhur. Kjo letër të pyet, apo qëndron në një vend vetëm sepse ke frikë nga ndryshimi? Sot është dita për të qenë sinqert me veten. Prano atë që të pengon dhe mos ke frikë të ndryshosh drejtim. Ndonjëherë ecja përpara kërkon që fillimisht të pranojmë atë që duhet të lëm pas. Energjia e kësaj letre të kujton se ti ke forcën për të kaluar çdo periudhë të vështirë. Mos lufto kundër ndryshimit, sepse ai mund të jetë pikërisht ai që të hap një rrugë të re drejt suksesi. Mesazhi për ju dash: liro atë që të rëndon dhe beso se rruga e re do të çojë aty ku duhet të jesh. Demi. Letra e tarotit për këtë të mërkur dem është drejtësia e përmbysur, një simbol që të fton të shikosh me sinqeritet veprimet e tua dhe mënyrën se si ke ndikuar tek njerëzit përreth teje. Ndonjëherë është e vështirë të pranosh se mund të kemi gabuar, sidomos kur bëhet fjalë për dikë që e duam dhe që ka rëndësi për ne. Por kjo letër të kujton se të kërkosh falje nuk është dobësi, përkundrazi është një shenjë pjekurie dhe force emocionale. Sot, me hënën që ndikon në sektorin e marrëdhënieve të tua, është një moment i mirë për të hapur një bisedë të sinqertë me partnerin ose me një person të afërt. Pyet veten, a ka diçka që kam bërë apo thënë që mund ta kem lënduar këtë njeri? Drejtësia e përmbysur mund të tregojë se një situatë ku dikush është ndjerë i pavlerësuar, i keq kuptuar ose i trajtuar pa drejtësisht. Por lajmi i mirë është sot se ke mundësinë të rregullosh gjërat dhe të krijosh më shumë harmoni. Mos kërko të gjesh kush ka faj, kërko të kuptosh dhe të shërosh. Një bisedë e hapur mund të ndryshojë shumë. Mesazhi i letrave tarot për demin: prano të vërtetën me zemër të hapur. Një falje e sinqertë mund të hapë rrugë drejt një lidhje më të fortë. Binjakët. Letra e tarotit për këtë të mërkur binjak, njeriu i varur. Një letër që të fton të ndalosh për një moment dhe të shohësh situatat nga një kënd vështrim tjetër. Kjo letër tregon një periudhë pritjeje, por jo një pritje pa qëllim. Është një kohë reflektimi dhe kuptimi më të thellë. Mund të ndihesh sikur gjërat në jetën tënde janë pezull dhe sikur po pret që dikush tjetër të marrë një vendim për ty. Por letra tarot, njeriu i varur të kujton se nuk mund ta lësh gjithmonë kontrollonin duart e tjerëve. Jeta jote ecën përpara kur ti zgjedh të veprosh. Njeriu i varur mund të tregojë edhe një reati që të mban në vend, ndoshta e mësuar në një situatë edhe pse e di që nuk të ndihmon më të rritesh. Sot është dita për të bërë një hap të vogël jashtë zonës së reatisë. Bëj diçka që të sfidon, edhe nëse në fillim të duket e vështirë. Një telefonat që e ke shtyr, një vendim që ke shmangur ose një ndryshim që e ke menduar prej kohës mund të jetë pikërisht ajo që të hap një derë të re. Mesazhi i letrave tarot për binjakët: mos prit që të tjerët të vendosin rrugën tënde. Një veprim i vogël sot mund të sjellë një ndryshim të madh nesër. Gaforia. Letra e tarotit gafore për këtë të mërkur është vdekja. Është një nga letrat më të fuqishme të transformimit. Mos u frikëso nga emri i saj, sepse kjo letër nuk flet për një fund fizik, por një mbyllje në një kapitulli të vjetër dhe fillimin në një faze të re. Sot mund të ndjesh se një marrëdhënie e rëndësishme nuk është më si më parë. Ndoshta dikur kishte më shumë afërsi, më shumë rotësi dhe më shumë shpresë, por kohët e fundit diçka duket sikur ka ndryshuar. Hëna në akrep mund të sjellë emocione të thella dhe të bëjë të mendosh më shumë për lidhjet e tua. Po letra e tarotit vdekjat sjell një mesazh pozitiv. Jo çdo ndryshim është humbje, ndonjëherë diçka duhet të ndryshojë që një marrëdhënie të bëhet më fortë. Në vend që ti qëndrosh duke pritur që gjërat të kthehen vetë si më parë, sot ke mundësinë të krijosh një fillim të ri. Fol hapur, lëre pas atë që nuk funksionon dhe mos ke frikë të rindërtosh diçka më të mirë. Në lidhje mund të rilind ku dy njerëz janë të gatshëm të ndryshojnë dhe të afrohen përsëri. Mesazhi i letrave për gafore: çdo fund sjell një fillim të ri. Lëre të vjetrën pas dhe hap zemrën për një kapitull më të bukur. Luani.
Letra e tarotit për këtë të mërkur, Luan. Priftëresha e lartë e përmbysur. Luan, letra jote e tarotit, priftëresha e përmbysur është një letër që të fton të ndalosh për një moment dhe të shikosh situatat me më shumë qartësi dhe logjik. Ti zakonisht i beson shumë instiktit tënd dhe zërit të brendshëm, dhe shpesh kjo të ka ndihmuar të marrësh vendime të mira, por sot letra e tarotit të kujton se jo çdo shenjë duhet ndjekur menjëherë. Ndonjëherë emocionet dhe intuita mund të na çojnë në një drejtim ndërsa faktet tregojnë një rrugë tjetër. Kjo letër të këshillon të mos nxitohesh dhe të analizosh më me kujdes një situatë që të shqetëson. Shiko detajet, kërko prova dhe dëgjo edhe anën praktike të gjërave. Sot është një ditë për të balancuar zemrën dhe mendjen. Intuita jote është një dhuratë, por kur kombinohet me arsyen, mund të udhëhej drejt zgjedhjeve më të mençura. Mos lejo që supozimet ose frika të ndikojnë në vendimet e tua. Merr kohën tënde dhe kërko të vërtetën përpara se të veprosh. Dhe mesazhi i letrave për Luanin: dëgjoj zërin tënd të brendshëm, Luan, mos haro të shohësh edhe faktet. Qartësia vjen kur zemra dhe mendja punojnë së bashku. Virgjëresha, letra e tarotit për këtë të mërkur, Virgjëresh 22 korik, 7 monedhat, një letër që flet për durimin, për kushtimin dhe rezultatet që vijnë me kalimin e kohës. Sot mund të ndjesh dëshirën për të parë menjëherë frytet e punës tënde, por kjo letër të kujton se gjërat me vlerë nuk ndërtohen brenda një nate. Ajo që ke mbjellë deri tani ka nevojë për kohë, kujdes dhe vazhdimësi për të dhënë rezultate të plota. Në marrëdhënie ose në komunikime të tjerët, mund të ndjesh nevojën të këmbgullesh më shumë për të dëgjuar. Është më mirë të shpresh mendimet e tua dhe të jesh i qartë, por mos harro të ruash ekuilibrin. Ndonjëherë presioni i tepërt mund të vonoj atë që dëshiron të harish. 7 monedha të këshillon të shikosh pamjen e madhe. Mendo për të ardhmen dhe mos u shqetëso nëse rruga duket më ngadalt nga çeprisje. Çdo hap i vogël që bën sot po ndërton diçka më të qëndrueshme për nesër. Beso procesit dhe vazhdo përpara me qetësi. Durimi yt do të shpërblehet. Mesazhi i tarotit për Virgjëreshën: mos nxito rezultatet, ajo që ndërtohet me durim dhe përkushtim ka themele më të forta dhe do të lulëzoj në kohën e duhur. Peshorja, letra e tarotit për këtë të mërkur, 22 korik, peshore, hëna e përmbysur. Letra e tarotit për këtë ditë është një letër që të fton të përballesh me frikrat, pasiguritë dhe mendimet që mund të të mbajnë të shqetësuar. Sot mund të dalin sipërfaqe disa shqetësime që lidhen me të ardhmen, sidomos me çështjet financiare dhe sigurinë personale. Ndonjëherë mendja jon krijon skenar më të frikshëm se sa realiteti, dhe hëna e përmbysur të ndihmon të dallosh mes frikës dhe të vërtetës. Pyet e veten: a vijnë shqetësimet e mia nga një problem real apo nga pasiguria për atë që më ndodh? Nëse çështja lidhet me parat, sot është një ditë e mirë për të parë më qartë situatën tënde dhe për të menduar se çfarë mund të ndryshosh. Kjo letër nuk të thotë domosdoshmërisht të punosh më shumë, por të menaxhosh më me zgjuarsi atë që ke. Një plan më i mirë, më shumë organizim dhe vendime më të kujdesshme mund të sjellin më shumë qetësi. Mos lejo që frika për të ardhmen të ndalojë. Kur përballesh me të vërtetën, gjen edhe zgjidhje. Mesazhi i tarotit për peshoren: largo mjegullin e dyshimeve dhe shiko realitetin me qartësi. Siguria ndërtohet me mençuri, jo me frikë. Akrepi, letra e tarotit për këtë të mërkur, Akrep, 22 korik, 8 kupat, një letër që flet për largimin nga ajo që nuk të shërben më dhe për një udhëtim të thellë emocional drejt vetes. Sot mund të jetë një ditë shumë e ndjeshme për ty, me hënën në shenjën tënde emocionet mund të jenë më të forta se zakonisht dhe mund të ndjesh nevojën për të reflektuar mbi atë që po ndodh brenda zemrës tënde. 3 kupa tregon se ndoshta ka diçka nga e kaluara që ende të mban emocionalisht të lidhur. Mund të jetë një marrëdhënie, një zgënjim, një situatë apo një pritshmëri që nuk të sjell më lumturinë që kërkon. Kjo letër të kujton se ndonjëherë largimi nuk është humbje, por një zgjedhje për të mbrojtur veten. Sot është momenti i mirë për të rimarrë fuqinë tënde personale. Nëse kohët e fundit je ndjer i lodhur, i pavlerësuar ose ku ke humbur kontrollin mbi disa gjëra, kjo është koha për shërim dhe përritje të brendshme. Mos ki frikë nga emocionet e tua, Akrep, ato po të tregojnë se çfarë ka nevojë të ndryshosh në jetën tënde. Kur lë pas atë që të rëndon, krijon hapësirën për diçka më të mirë. Dhe mesazhi i tarotit për ju, Akrep: lëre pas atë që të zbraz emocionalisht dhe ec përpara me besim. Fuqia jote lind kur zgjedh veten. Shigjetari, letra e tarotit për këtë të mërkur, 10 monedhat e përmbysura, një letër që lidhet me çështjet familjare, sigurinë financiare dhe përgjegjësitë që ndaj me njerëzit tanë më të afërt.
Sot mund të përballesh me një situatë ku dikush në familjen tënde ose në rrethin tënd të ngushtë ka nevojë për ndihmë, veçanërisht në aspektin financiar. Mund të jetë e vështirë të kuptosh nëse ky person po kalon një periudhë të vështirë reale apo nëse disa probleme kanë ardhur nga zgjedhje jo të kujdesshme. Kjo letër të këshillon të mos reagosh vetëm me emocion. Është e bukur të ndihmosh të tjerët, por është aq e rëndësishme të vendosësh kufinë të shëndetshëm. Para se të marrësh një vendim, përpiqu të kuptosh të gjithë situatën dhe të shohësh se çfarë lloj ndihme është vërtet e nevojshme. Sot kërkohet mençuri dhe ekuilibër. Mund të jesh i dëmshur, pa lejuar që baraj dikujt tjetër të bëjë të gjitha përgjegjësi e jotja. Biseda e sinqertë dhe qasja e qetë mund të ndihmojë shumë në zgjedhjen e çështjeve familjare ose financiare. Mesazhi i letrave tarot për shigjetarin: ndihmo me zemër, por ruaj edhe mençurinë. Mbështet të tjerët, pa haruar vlerën edhe kufijt e tu. Bricjapi, letra e tarotit për këtë të mërkur Bricjap, Heremiti i përmbysur, një letër që flet për rikthime, hapje emocionale dhe njerëz që dalin përsëri në jetën tënde pas një periudhe largimi. Sot mund të marrësh një lajm ose të rilidhesh me një mik që ka qenë i distancuar prej kohës, dikush që ka kaluar një periudhë reflektimi, ndryshimi ose izolimi mund të jetë gati të rikthehet dhe të ndajë me ty atë që ka mësuar gjatë kësaj kohe. Kjo është një periudhë e ndjeshme për ty Bricjap. Ndonjëherë njerëzit largohen jo pse nuk na vlerësojnë, por sepse kanë nevojë të kuptojnë veten dhe jetën e tyre. Kur rikthehen, ata mund të jenë një version më i pjekur dhe më i hapur i vetes. Sot tregohu i gatshëm për të dëgjuar. Mos u fokuso vetëm te mungesa e tyre në të kaluarën, por pyeti se çfarë kanë përjetuar dhe çfarë kanë kuptuar gjatë kësaj kohe. Një bisedë e sinqertë mund të sjellë një lidhje edhe më të fortë. Mesazhi i tarotit për Bricjapët për këtë të mërkur: disa njerëz largohen për të gjetur përsëri. Prano rikthimet me zemër të hapur dhe shiko rritjen që sjell koha. Ujori, letra e tarotit ujor për këtë të mërkur 3 shkopind. Një letër që sjell energji krijuese, zgjerim horizontesh dhe mundësi të reja për të parë përtej asaj që ke sot. Kjo është një periudhë ku mendja jote mund të jetë plot me ide të reja. Mund të vinë frymëzime, plane ose dëshira që të bëjnë të ndarosh për diçka të madhe. Jo çdo ide duhet të realizohet menjëherë, por secila prej tyre mund të tregojë një drejtim të ri ose të zgjojë diçka brenda teje. 3 shkopind të fton të mos i kufizosh ëndrat e tua. Ndonjëherë ajo që duket si një mendim i çuditshëm ose një dëshirë e vogël, mund të jetë fillimi i një ndryshimi të madh. Sot dëgjoj zemrën tënde dhe lejo veten të eksplorosh anën tënde krijuese. Riktheu të gjërat që të sjellin gëzim, kuriozitet dhe emocion. Zëri i brendshëm dhe fëmija jote i brendshëm mund të tregojnë se ku ndodhet lumturia jote e vërtet. Mos kitrik të shikosh drejt së ardhmes. Aventurat më të bukura shpesh gjithmonë me një ide të vogël. Mesazhi i letrave tarot për ujorin: hap mendjen ndaj mundësive të reja, ëndrat që të emocionojnë sot mund të jenë hapat drejt një të ardhmeje të bukur. Peshqit, letra e tarotit për këtë të mërkur Peshq, karroca e përmbysur, një letër që të sjell një mesazh të rëndësishëm. Ndonjëherë për të ecur përpara duhet të dish edhe kur të lëshosh atë që nuk po funksionon më. Mund të kesh qenë duke përpjekur fort për të ndjekur një plan të caktuar ose për ta bërë një situatë të ecë në drejtimin që ke menduar, por letra tarot sot të fton të pyesësh veten: apo luftoj për diçka që ende më sjell lumturi, apo thjesht po përpiqem të mos heq dorë. Karroca e përmbysur nuk tregon dështim, por një ndryshim drejtimi. Ndonjëherë rruga që menduam se ishte e duhura nuk është ajo që na çon drejt suksesit. Duke lëshuar kontrolin dhe duke pranuar mundësitë të reja, mund të zbulosh një rrugë shumë më të mirë. Nëse ndihesh i bllokuar, sot është koha të shikosh alternativat. Mos u frikëso të ndryshosh planin, sepse një fillim i ri mund të të çojë më larg nga sa imagjinoje. Besoj rrjedhës së jetës dhe mos u kap pas asaj që të pengon të rritesh. Mesazhi i letrave tarot për ju Peshq: lëshimi nuk është humbje. Ndonjëherë duke hapur duart nga vetja, krijon hapësirën për diçka shumë më të re. Ky ishte leximi i letrave tarot për 12 çinjat e zodiakut për ditën e mërkur, 22 korrik 2026. Ju falenderoj që na ndiqni dhe na bëni komentet tuaja. Mos harroni të na bëni like dhe subscribe.